Ati e Do më të ballafaqosh përgatitur. me Gjilanin në kup, realisht me këtë potencial, e shes se do ta kalosh skuadrën e Bylbyl Sokolit në garën e dytë. Po besoj që ma potencial që vrejta sot të Gjilani, por në vetë nëse bjen të prurin nga ajri se për ndryshe nuk ka opte, se nuk e pashtë një potencial cili mundet të mund skuadrën e Lapit. Me që ta mund të taruar se në garat e kupës Gjilani ka shkëllqyër në duelin para prak. Po në pobes nuk e di do të si kësa kupa i ka morë Gjilani dhe me tani statistika nuk e di, po pobes e kësa here që zdo të këtë fatin, të e di që golja cila ka qenë sët, jo pëse të them, ata do të majnë përgjithsin arbitrat, që me të vërtet duhet të jenë ma korekt, të e di që hum njërë se një skadrë, hum njërë se në më të futbolista në deshe, për një ndërpremje, një golle cila me të vërtet shifet kjarë, që është upside, për besej që ato ndika jo pëse Gjilani ka pas disa rasta, po një loje cila mund me një ritëm shpet, një loje cila me të vërtet nuk dua të askan të akuzoj, po një loje me një intensitet të jodë, me një loje me ato vazhgitje nuk i dua në futbolet. Ka ndry shumë, ka vëllu futbolet, duhet lujnë a loje dhe një skadre cila me të vërtet të treneri që kam ofër e pa të potencu një skadre cila vazhgit në deshe nuk mund tërë kampion. Do gjithmonë ta kërkosh golën për të ka ndryshuar edhe Katanasio italianët, po ndryshon edhe futbolli modern. Zakonisht lëvizja skuadrës me to është gjithmonë në përparësi sa i përket edhe rezultatit.